Maxi Doda, që për pasion të tij ka patur që në rini pikturën dhe dizajnin, është pjesëmarrës në panajire me punime shumë të veçanta që kanë artë dhe shije në punimin e tyre. Më së shumti janë kuti bizhush për gratë e vajzat, por edhe zbukurime që njerëzit e pëlqejnë dhe i zgjedhin për raste festash, gëzimesh dhe eventesh familjare. Tashmë Maxi është një zanaçi dhe një artizan që ka koleksionin e vet të punimeve dhe një përvojë në këtë udhë të bukur që kërkon durim, pasion e fantazi. Prej vitesh jam marrë me punime atila, pasti kam një vite gjusëm që mendova që mund të bëj një cikër me gjirat ndryshme, duke filluar që nga viti ri në bas të festave, Shën Valentini, Pashka, duke punuar për fëmijit gjira interesante, për vendos stilo lapsat, për gratë kuti bijuterie dhe një cikër për qytetin e Gjirokastrës. Puna me objektet që marrin forma, ngjyrë dhe refleksione, duke u bërë dhe objektet të pëlqyeshme, kërkon këmbgulje në radhë të parë. Maxi e ka fituar këtë patentë, nëse mund ta quajmë të tillë, dhe vet operon në sigurimin e bazës materiale, kryesisht në vendin fqinj. A ka një sekret që puna e këtyre punimeve të dali sa më mirë, sa më bukur? Do shumë kohë edhe pasion. Një punim për shembull kjo këtu do rreth 4 orë 5 orë që të realizohet. Ka dhe punime që duan 7 orë. Pa llogaritur materialet. Materialet, disa e gjej se unë aktualistroj në Greqi, disa e gjej aty, disa jam i detyruar të sjell nga jashtë. Për Maxin që ka duart e arta, gjetja e tregut nuk është ndonjë problem, pasi siguron të ardhurat dhe nga të tjera aktivitete. Dhe ky artizanat mbetet pasioni i tij që në të ardhmen do të gjejë dhe tregun e vet. Mes artizanateve të tjera, ai thotë se punimet e tij kanë të veçantën e tyre dhe klientelën që e parapëlqen. Me çka më vënë re, domthonë janë gjëra interesante dhe nuk kam parë diçka identike. Për këtë moment nuk kam kaluar në të tëra zonat në Shqipëri, se vim nga paku. Besoj se janë gjëra interesante. Keni patur kërkesa? Në këtë moment nuk kam ardhur për të shitur, thjesht bëra një paraqitje, njerëzit i pëlqejnë. Këto punime artizanale shërbejnë për zhvillimin e artizanatit, ruajtjen e traditës dhe kryesisht për zhvillimin e turizmit.